Në mbledhje, duke pasur në një moment edhe për plasjes e përket agentës, për që ishte thirur numri 2 qeverisë të raportonte, si shkoj në fakt gjithë raportimi? Dhe më thamë po vinë nga një mbledhje komisionet të cila nuk më pëqeja as pak se si shkoj, për arsye se ata e ka një shumis matë madhe dhe gjithmonë kur e shohin që s'kanë drejt edhe që janë nga bëm, janë isim banja dhe zhurma dhe pengesa të ndryshme. E kam ftuar zamenës kryeministrin edhe media i kam treguar edhe e-mailën të cilin e kam ftu për raportim, dhe më thanë edhe për çështjen e dialogut edhe për krejt pikat, jo vetëm për një pikë. Më thanë ju vetëm për me raportu për erën edhe për PGZMS-an, për kam ftu që me raportu, dhe më thanë, si person përgjes, për procesin e dialogut, veprimit e ndërmarra deri tani në drejtim të përmbushjes së obligimeve të cilat dalin nga procesi i integrimit evropian, duke përfshirë përmbushjen e obligimeve që dalin nga agjenda për reforma evropiane. Po gjithmonë në fund e shkruaj që deputetët mund me bëjnë edhe pyetje tjera që nuk ja vdim menjën e tyre se çfarë kanë. Po gjithmonë lidhen me proceset integruese që është personi kompetent pikërisht zavens kryeministri parë Blistik Vislimi, ndërsa sot dato janë nisën me folë që o desh me lajmë në këtë komisionin se qëfar ftesë është bo, unë e këtë email, unë jam kretari komisionin dhe kom drejten me ftu zavens kryeministrin me tema saktume. Zonë Krasnici, flasim se e përket pra rrjedhës, paga shumë u pasë aty kishte edhe qëndrimet kundërta, numri 2 i qeverisë është optimist ose ka informacione për heqen e masave cilat po shien si një penges momentale në raport me Kosovën. Si shkoj diskutimi në këtë pikë pra, sa qëndron deklarimi për një optimizm se përket lërgimi këtyre masa? Ne kemi pri që raporti dhe më thanë të delë këtë javë dhe u pa që ushty raporti për heqen e masave ndaj Kosovës, mirë po unë e shpresoj në ata që a tha zavens kryeministri, por duke ditur qëndrime dhe më thanë dhe vendimet e fundit që i kanë marë si për dinarin, si për tema tjera ku është bisedu edhe për heqen e urës, ku është bisedu edhe për tema tjera në pjesën veriore, unë e mendoj që është problem heqen e masave, ose të shkëtë një shka graduale, se për më njëherë nuk e besoj që heqen masa, sepse këta për përdorin edhe vetë opozita, që ne po kemi dështim në pas masa nga Bashkimi Evropian, jo asë njëherë. Mirë po duke ditë situatën, duke ditë mos dakordimin e pozitës me ndërkomtarët, ne pedim që përshkojmë drejtë, më thanë, shtyrjes që masat e vazhdojnë ende ndaj Kosovës. Ndërta sa e përket projekteve të cilat jënë blokuar nga Bashkimi Evropian, unë e tashtë, më thanë, me 10/7/2023 e kam kërkesën, ku ja kom dërgu zavendës kryeministit të cili sot u paraqit këtë që se ka marë, dhe gjithashtu ambasadorit të Bashkimit Evropian për me ditë listën se cilat projekte janë blokuar ose janë pezulluar, që mi thoni, nga Bashkimi Evropian. Ndërsa sot, pas një viti, a i deli të regon disa nga projektet e tyre, sepse i kanë bajt të fshehura. Njerë ka thonë, s'ka takime bilaterale me shtetë ndryshme. Mas një ka thonë, është mas MSA-ja. Mas ne IPA, mi për ka pas edhe projekte tjera që s'kanë qenë IPA, po të cilat janë masa nga Bashkimi Evropian dhe tani janë të pezulluara. Dhe kjo është qëtësuse e vullnet, në vend se tash të festonin për antarësimin e Këshillit e Evropës, ne në qërëshorë kemi festuar një vjetorin, në më thonë me masa nga Bashkimi Evropian. E kush është Bashkimi Evropian, në më thonë shtetet, të cilat ne sët e gëzojmë lirin, të cilat nga kanë dimuar, tash kemi masa nga anë atyune. Pikrish për shkaqet të qeverisë, nuk është masa ndaj Kosovës, masa ndaj qeverisë së keqet të levizjes vetëvendosje, të mos koordinimit me Bashkimin Evropian, po qytetarve, mirë po është fajtori kryesor është levizja vetëvendosje, qeverisja e levizjes vetëvendosje. Si përgjigjeni, se patë dhe kritik